Big Brother VIP Albania 5 po i afrohet momentit më të madh, finales së madhe, dhe emocionet janë më të forta se kurrë. Pas një rrugë të gjatë plot debate, surpriza, misi dhe strategji, 4 finalistët Rogerti, Selina, Mateo dhe Miri kanë arritur deri këtu dhe tani janë vetëm një hap larg fitores së madhe. Gjatë gjithë këtij edicioni kemi parë dinamika të forta mes banorëve. Rogerti ka qenë një nga personazhet më të komentuar, shpesh në qendër të debateve dhe situatave të tensionuara, duke treguar një karakter të fortë dhe pa kompromis. Selina, nga ana tjetër, ka luajtur një lojë më të zgjuar dhe të qetë, duke ditur kur të flasë dhe kur të tërhiqet, gjë që e ka mbajtur gjithmonë në garë si një pretendente serioze për fitore. Mateo ka sjellë energji, sinqeritet dhe shumë momente direkte, duke u përballur hapur me banorët e tjerë dhe duke krijuar një profil të fortë në sytë e publikut. Ndërsa Miri ka ndërtuar një rrugëtim më të qetë, por shumë të qëndrueshëm, duke fituar simpatinë e publikut me sjelljen e tij të matur dhe të respektueshme. Tani gjithçka varet nga publiku. Kush prej tyre ka bërë lojën më të fortë? Kush ka qenë më i sinqert? Kush ka përballuar më mirë presionin dhe sfidat e kësaj shtëpie? Dhe mbi të gjitha kush e meriton të shpallet fituesi i Big Brother VIP Albania 5? Gara është shumë e ngushtë dhe çdo votë ka rëndësi. Çdo fans po mbështet të preferuarin e tij dhe finalja pritet të jetë një nga më emocionuese deri tani. Mos harroni që shpeshherë surprizat ndodhin në momentin e fundit. Na tregoni mendimin tuaj në komente kush mendoni se do të fitoj, Rogerti, Selina, Mateo apo Miri. Bëni like, follow dhe na ndiqni për më shumë lajme, analiza, sondazhe dhe çdo të re nga finalja e madhe e Big Brother VIP Albania 5.